dhe fundi edhe kësaj këtyre lojrave, duke shku kështu pra me lojën e fundit, loja e cila është qka po pe. Djemët kanë me vendos këto, kanë me u vendos të këto kutijat, hajde një malje dhe ylle, vendosni të cila doni, ose të gjallë bërta, ose të kaltërta. U vendosot kështu. Atëherë, në fillim, kemi me fillu pra me malin pasi doli të kjo e para, kemi shiu i dhe regullat apo? I ke dy mundësi me nga të regu se qka ka brenda këto. Nëse ti nuk e den, edhe nëse e den pa tjetër, vazhdojmë pastaj të ylli. Edhe nëse nuk e den, ose e deni dhëtë në këtë rast, kemi me shku tek kutia e fundit, ku e keni pra një pjetë të njëjtë, edhe aty keni mundësi sa të doni. Në këtë rast, i keni vetëm dy mundësi me të regu se qka ka brenda asaj. Hajde, Malia, pe shion, pe pion. Lëngimollës. Lëngimollës, bravo. Hajde, Yle. Lëngi drillësës. Lëngi drillësës, të lumët. Dytë pra e keni qëllu këta, kështu që tash keni me artë kjo e fundit, edhe dytë njëtë në ko. Në këtë rrasë e keni pas vetëm dy mundësi, tash keni mundësi sa dëne. Do më thonë veç japni ideja, edhe cilit e qëlloni pari e fiton edhe dhuratën e fundit. Kurën t'ju thamë që me qenë të barabartë, 3, 2, 1, shione. Lëng vishnje? Jo. Lëng qërshia? Jo. Ajde, jap një ide. Lëng borenica? Jo. Lëng portokolli? Jo. Jap një ide, keni sa dush. Vesh po se përnë. Lëng pishka? Jo. Edhe kjo është një frut. Ananas? Jo. Në të qovë atje, po jo nuk është ananas. Lëngë portokolle? Jo. Lëngë molla? Jo, i ke molla në fillëm. Hajde, jep një ide. Hitë s'pju vjenë si diqka? Ashtë i ëmbël, ashtë i thartë, ashtë. E di, po më kujtu që e këm kërku, po nuk po më kujtu që e kam. A po ta kujtu në shion e një frutja? Ajë të tregona që është duket. Nështë ta nuk e keni pi shumë si lëngë këto, ma shumë e konsumoni si frut. I të spju vja? Lëngë dorda? Jo. Është një frut që ka edhe në gjyrë si gjelbër, që i thoi një bardë, edhe në gjyrë... A, mullë e gjelbër? Jo, edhe që i thoi një bardë edhe i zi. E ka në gjyrën pak si, edhe si boronica pak e ka në gjyrën. Gjashia? Jo. A shumë, kështu i vjelim. Rahovec, po thonjë. E dini diqka me Rahovec? Rahovec është qytet. Po dhe, po qka ka diqka në Rahovec që thonjë? Diqka që e vjelim, ka shumë, e vizatojmë shumë shpesh është... Kokra, kokra... Kokër? Limon? Jo. Me kalavesh, po thonjë. Kalavesh? Për të kujtohet? Jo. Êshtë i ëmbël? Asë njoni s'po dëni me fitua? S'po di. Êshtë i bardhë, edhe i thonjë i bardhë edhe i zi. Êshtë ndegë, e këpusim. Êshtë kokra, kokra. Ka pëllët, e merë ndorë ka pëllët kokra. Rusha. Qka? Rusha. Rushe! Bravo, Yle! Mali, bravo dhe ty. A e kërkën rushin, apo do këtash, apo të kujtohet si rusha jo? Apo të vjallë shia rushit kërë të kujtu? Ajde, rushi rahovecet, kalavesh rushe, rushi bardh, rushi zi. Së të kujtoj kja? Ajde, Yle, të lumët. E ke fitu dhuratën nga Cineplexi. Ajde, këtu me marrë dhuratën, përveç kësaj, përveç 4 biletave, ke fitu një kupon.
do me thonë me cilin mundesh me marë 4 bileta për 4 persona edhe se cili ka me marë një pako kokoshka edhe një shishe uj. A e dena i film që kime pa? Jo. Jo, s'po t'kujtohet. Mirë po, mundesh me pa filmin e fundit që ka dojt filmi i Garfieldit, kështë që mundesh me shku me pa Garfieldin, për ndryshe me 26 maj, Kinemaja Cineplex ka me organizu eventin Family Day me filmin të Garfieldit, filmin për fëmi. Është pra të këtë të djel nga ora 12, se cila familje mundet me shku edhe me shiju aty. Për gjitho kupon të blerë, ka pra 20% zbritje në King Junior menu nga Burger King. Jënë 10 kupona, pra set jorgan, jastak edhe qarshafa nga Nuka Home, pra se cili mundet me fitu këtë durat. Edhe 10 bileta për libra për fëmi nga libraria Buzuku.